Altin Troplinit, bojës së skapit, krimi ti antikushtetues, amnistia krimit elektoral, përbën atentat në themel të rendit dhe pluralizmit, rendit demokratik dhe pluralizmit, dhe është faktor madhor në instalimin e narkoshtetit apo shtetit të troplinve, farrukve, hajrove, shërbëtor i të cilve është Altin Troplini. Ky është shënimi që i lash sot për të gjithë shqiptarët, por dhe për punojësit e prokurorisë dhe të BKH-s dhe të gjithë punojësit e drejtësisë.